Sush nëma, i këmë qa kongë kush po ta varë ty? Zoti malë, he. Po që me bëllë dhe që? Po. Se di tje përgjigje rike. Je për qik përgjigje. Se nuk mund të mendoj asnjë arsye tjetër, pse një burr 40 vjeç ja le bananën në dorë tjetrës. Të lutem. Apo s'ke fjalë, që më hikën kështu si fujkacak. Normal, se ke frikë, i ikën. Është në tualet. Po, i kënë frigorifer. Mikën, zemër, që të cojmë i rrimë pak të krevati? Jo, fare. Ka gjithë ditën që mikën. Si ku ikën ma? Dë paska, dë paska. I ke lënë si për të një valigje mbrapa. I ke lënë dy këshu. Mbrapa të valigjet? Se s'po i gjeja ti merja. A ty i ke lënë. Ke maskë këtyre? E do një. Po unë i vë. Jo, kam unë, thank you. I ke të luvren. Jo, unë e bërë një maskë, të një po vej këtë të sydë. Me avokado, po, me avokadon. A, po ma dhe me avokado. Ta provoj. I them jetë mirë, më sutallë me gocën, i thonë një gocën, shko me bananë dorë. Jetë mërshëm, thot, jetë mërshëm. Se jetë mërshëm. E po si thotë se shko me bananë dorë, prap, t'ja bëjmë modhe, homër liam, o liam. Si prap, t'ja bëjmë modhe. Po latë në mërë burë. Ore, po ku më fa gjokë ju më për bananë? Po latë në mërë burë. Ujo, unë e bërëm me bërë një. Shkoj me bananë dorë. Hajde ta sqarojmë, se unë nuk e di që është kjo pjesa bananë. Po hajde ta sqarojmë. Po pse ma të merrni? Si ma të merëni, mos e le namë, që shë ma të merëni? O ju në si jetu tal dit e natë me mu mërbur, po si s'te vjen zonë nga vetja me këto gjërë që thu ma të merëni? Edhe ki gojmë mikën. Po këtë këtë që talët me mu vazhdimisht, po nuk jam normale. Buri 20 vjeç me u tal me mu në këtë mënyrë. A i po qesh? A i po që pëtë nuk është tali kur qesh tjetri? Qa qënë ti talje? Sëpësa i nëse e pa që kishtë bërë gabim, nëse e kishtë parë kuj që kishtë bërë gabim, se nuk e edhe me kërkoj e falje dhe të me dojë Francesca se kishtë në këtë mënyrë. Po, e bërë ka stilë pra i bje. Po, kërkoj të kuptoj, po s'po. Po që keme kuptu më rike se shë si gjohë? A, okej, okej. Ullu pra si kështë si shumë flasë, ka ta me mund nuk do dhe i ullit ashtë flasë. Të shi është prajmi nese, kuptuat vetë, është historie. Nuk ka lidhe prajmi nese, se ma ke bëtë qënë gjesë, edhe kam gjithë ditën që kërkoj si arim nga ty, edhe ti nuk më fle, unë do i kinesër, edhe ndoshta i kinesër. Edhe nëse i kinesër, të i kitë shpia ime. Okej, qao. Të ke? Qiketa. Që këta përgjigjet... Po që ti thëmë, më dhe? Unë hanga dy qokolata. Përgjigjet e mija? Unë jam në rati time të shikë, këmë të ti? Që përgjigjet e mija? Jo, që ka ca përgjigje këp, Julit, që ke ca përgjigje i thëmë. Po që ti thëmë, unë jam në rati time, kjo vjen mrapët, që ti bëjë? Ti në rati në tënde, po unë nuk isha në rati në time sot në gjesë, ku erë dhe ma bëna gjesë? E. Nuk e kuptoj për qa e bërë. Qa gjesë ti ke bërë në mëgjesë? Nuk, lere më është më betë këtë mëse zjesë. E ka bërë në mëgjesë. Qa gjesë? Tani do të vinte mirë ty, të vinte Liami. Jo, asë Liami, të vinte... Le të themi jetë mirë, që s'kemi ndo një mardhën jetë mirë. Thonë të hajde qik Roza, hajde. Qishte një banane ndorë, kap të këshu të... Mama qik bananën dhe t'hikte, dhe t'lejnë të ty me banane ndorë. Edhe të vazhdojnë të qeshte dhe i thesh tre herë ta majë unë bananën, për qa më thumë mama bananën. Lërë dërë në hapë, se do futa mu. Se Robi Staleti bananën në dorë dhe thotë mama bananën ha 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 për shaka. Nga hiqi, tu nejtë për kokërën qefin tënë. Se s'ka ndodhur këshu? Nuk isha shu, si ndodhi? Në atë moment... Si ndodhi? Në atë moment vlen për të pyt edhe për të talë nëse do me e kam pyt 4 herë. Për të ngacmu nëse do me ngacmu. Po, po, unë nuk jam bërë, jo, Roza, të lutam. Po jo, se kemi prajmë nesër. As me u talë nga ty. Kemi prajmë nesër, na duhet situata. O, u, qëllin e ka prajmë një. Po mi, qësës duhet situata, lere, i përshdojnë. Po të them për qa ma bërë, se kam gjithë ditë nësot që po të them, për qa ma bërë. Shëmtuar dhe bërë nga hiqi. Dhe për posta sajt më mrapë më the desha me dënë situat tanis do të japë dhe hike. Dhe ngella dhe të kam thënë qa ke më ju, qa ke, për qa e bërë. Dhe mi aftonte nëse e kishe bërë për shakat, më thoi ishte shaka, më vjen keshë u keshë kuptove dhe të hike. Po jo ha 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 tike gjithë të burë.
A ke kështu mëjtë për pysë? Ke ftyrën e minjë, Ro, nuk e kuptoj. E ka bën në formë shakaje, edhe kjo është reagimi kur ti e bën një gjë në formë shakaje. Dhe ti ku deli ke kuptuar, ti shkon për të sjerë me personin. Nuk e lën gjithë ditën me u bëj kjo gjë. Ose ka ndonjë. Ti e bën këtë lloj reagimi kur ti e bën kastilet në drejt personit dhe do që ta mërzitësh.